Unë nuk e di përse kolegët e opozitës bërtasin. Është një situatë ku ne duhet japim gjithë një mesazh si institucioni më i rëndësishëm i zgjedhur drejt për drejt nga populli Kuvendi i Shqipërisë, një mesazh që duhet jemi të gjithë bashkë në një moment ku jeta e njerëzve është në rrezik. A të flasë? E dyta, zoti kryetar, Kuvendi i Shqipërisë po jep sot shembullin më të keq të mundshëm të respektimit të masave dhe të distancimit social. Nëse do të vazhdojmë kështu si sot, më mirë Kuvendi i Shqipërisë ta ndërpresi punën, sepse disa rregulla bazë të vendosura nga Byroja e Kuvendit në konsultim me ekspertët, përfshirë këtu përdorimin e maskës, dorezave dhe gjithçka tjetër, ruajtjen e distancës 1.5 metra minimumi, asnjëra prej tyre nuk është respektuar. Dhe vazhdon të mos respektohet. Kuvendi i Shqipërisë duhet të ishte shembulli kuptim plot për gjithë ata qytetarë që me interese ndjekin të respektimit. Nuk është as çështje mode, as çështje kombinimi me veshjen, maska. Maska është një detyrim që duhet përdorur nga të gjithë. Dhe sa kohë që të gjitha shtetet e Republikës Federale Gjermane sot kanë miratuar në parlamentet e tyre përdorimin e maskës në çdo ambient publik, nisur nga rekomandimet e institucioneve të tyre, unë do ta nxjisja qeverinë, të mos konsultohet qeveria me ndonjë ekspert që nuk merr vesh fare nga kjo punë, por të konsultohet dhe të marrë modelet më të mira sikur se ka vepruar deri tani, dhe përdorimi i maskave në publik të jetë domosdoshmëri. Dhe sikur se edhe ju e thatë në hyrjen tuaj, nuk është thjesht vetëm për të mbrojtur, por padyshim është edhe ai tjetri që se mban në një mënyrë apo tjetër, edhe pse mund ta kesh ti maskën, përsëri mund të kthehet në një shpërndarës armikut dhe të vërë në rrezik ty dhe familjen tënde teksa kthehesh në shtëpi. E treta, meqense kishte disa deputet që u shqetësuan përse qeveria i ka propozuar Kuvendit zgjatjen e afatit gjendjes jashtëzakonshme. Sot janë 29 raste të reja të identifikuara si mbartës të COVID-19. Zoti Gjoni, ju thatë që nuk është në gjë e madhe, më ndjeni, nëse e ripërsëris gabim, që kemi 27 jetë humbura. Për mua, çdo jetë e humbur e çdo shqiptari është fatkeqësi. Jo 27 që janë shumë, po një i vetëm. Dhe do ju nxjisja të gjithëve kur të keni mundësi të bëni një telefon kolegut Adriatik Alimadhi. Pyetini zotin Alimadhi se si është kalosh COVID-19 dhe pastaj hajde na shisni dëngla këtu se nuk është situatë e një fatkeqësie. Kjo është një situatë e vështirë, është një gjendje e vështirë dhe padyshim që ne si Kuvend të Shqipërisë u rishprehim edhe një herë gjitha ngushëllimet tona, sinqerta familjeve që kanë humbur dashurit e tyre. Lutemi për ditë me gjithë ata që sot janë në gjendje të vështirë në të dy qendrat spitalore dhe mendoj që në këtë situatë kaq sfiduese për gjitha institucionet, për qeverinë radh parë që ka pasur rolin e menaxhimit të kësaj situate, për sistemin tonë shëndetësor, gjej rastin t'i falenderoj për punën heroike të këtyre javëve, të rreshtuar pa hezituar në asnjë çast në rreshtin e parë ndaj këtij armikut të padukshëm, duke rrezikuar jetën e tyre dhe të familjarëve të tyre. Faleminderit. Një mirënjohje e ndjerë ndaj shprehjes së ndërgjegjës qytetare në nivelet më të larta që kanë bërë mjekët, infermierët, edhe pse ndonjëri këtu mundua
ta përdorte atë simbolik kaq të rëndësishme që pati kontributi i 2 misioneve shqiptare në Itali, misioni i parë me 30 mjek dhe infermierë dhe misioni i dytë një task force që sot është duke bërë një punë shkëlqyer në spitalin e rajonit të Marke. Ajo ka qenë një model se si duhet jetë Bashkimi Evropian dhe se si solidariteti duhet jetë në themel të familjes sonë europiane. Kolegë, edhe këto masat sotme që përfshihen me zgjatjen e situatës jashtëzakonshme, të situatës së fatkeqësisë natyrore, ka në fakt mesazhin që ende ne jemi në një situatë delikate. Ku rreziku, sikur se e thash edhe për mënyrën e sjelljes së deputetëve këtu në sallë sot, jemi ne vetë njerëzit, më shumë ne njerëzit se sa virusi si armik cilin po luftojmë. Dhe pikërisht kështu, ne sot jemi rrezik potencial i vetvetes. Sulmi i armikut padyshim që nuk na zurin befasi, nuk na i mbushit dot spitalet me të plagosur, nuk na futit dot në një situatë të pamenaxhueshme dhe nuk na çoi në numrat e tmerrshëm të vdekjes, ku arriti të fusi edhe vende më të fuqishme të globit. Ndërsa sot, shansin e fundit për të na bërë gjëmën të gjithëve, armiku ka pikërisht dobësinë njerëzore të shumë kujt ndër ne, nga padia, nga mendje lehtësia, nga humbja e durimit, mund ta nxjisë të bëhemi edhe padashje aleat i këtij virusi të tmerrshëm. Është e vërtet që ne kemi kaluar për mrekulli këtë fazë parë, nuk numërojmë dhjetëra të vdekur në ditë, por shohim për ditë se si kurba e infeksionit dhe profesori nderuar, kryetari i komisionit tonë të shëndetësisë e shpjegoi më qartë se si ne kemi arritur të kemi një kurbë e cila me pak fjalë është më në kontroll se sa në shumicën e vendeve të Europës. Nuk shohim gjykundit na mungojnë shtretërit e spitaleve dhe të na vdesin njerëzit tanë dashur larg qoftë nga mungesa e ndonjë respiratori. Nuk kemi asnjë humbje jete nga bluzat e bardha dhe nuk kemi as kufoma që s'kemi ku i varrosim, siç për fat keq ka ndodhur dhe po ndodh në shumë vende të mëdha se ne. E kështu, po na duke edhe më të forta dhimbjet nga pasojat e luftës në kushtet kur dhimbjet nga shkaku i saj nuk e kemi aq të fortë siç e kanë sot shumë vende e popujt tjerë. Çdo masë e marrë prej qeverisë deri tani ka dhënë rezultate të mira dhe për të cilat në 10 mars apo 11 mars për secilin nga ne dukeshin të paimagjinueshme. I gjithë protokolli i masave shtrënguese të lëvizjes ishte i domosdoshëm. Pas Italisë, ne ishim dytët që mbyllëm shkollat dhe kufizuam plotësisht lëvizjen. Pa ato masa, nuk do të ishim kurrësesi sot në këtë situatë. 99% e shqiptarëve duhen falendëruar sot për mirëkuptimin e treguar. Mjekët, infermierët, shërbimi epidemiologjik dhe dua ta citoj. Shërbimi epidemiologjik shqiptar, ata hetues, ata kundërzbulues në një kuptim pozitiv, të cilët shkojnë shtëpi në shtëpi, vatër në vatër për të identifikuar çdo person të prekur nga virusi. Por gjatë këtyre 37 ditëve në Shqipëri, përveç luftës me armikun e padukshëm, u zhvillua padyshim dhe pjesërisht edhe këtu në sallë një betejë me panikun që tentuan apo tentojnë të përhapin një pjesë e opozitës rrugore. Në fillim, kundërshtonin thirrjet dhe përdornin çdo mjet komunikimi. Pse qeveria, pse kryeministri Rama bëjnë thirrje që shqiptarët lajnduar e të qëndrojnë shtëpi. Hall më të madh për një vend se të kesh një opozitë që të kundërshtojë thirrjet për të ruajtur higjienën e për të qëndruar në shtëpi nuk mund të ketë. Më pas filloi histeria mbi nevojën e testeve masive, një histeri që e rrezoi OBSH-ja që në fund marsit. Më pas, vetë azjesimi çdo norme njerëzore brenda opozitës rrugore degradoi në akuza për fshehjen e vdekjeve dhe pasojave të epidemisë nën udhëheqjen e doktor vdekjes dhe dëgjova sot edhe ndonjë koleg që u mundua të thoshte se qeveria po fsheh numrat e njerëzve të vdekur.
Po mirë, ju në Shqipëri jetoni, apo jeni turista në Shqipëri? Unë njoh një turist, po ju nuk ju njoh për turista. Por si ka mundësi që zakoni shqiptarit nuk ju që ka ngulitur në mendje? Po ku e fsheh shqiptari njeriu e vdekur? Shqiptari ka disa zakone ku edhe në këto ditë vështira lufte janë respektuar një. Nuk janë grumbulluar njerëzit në përvareza, por padyshim familjarët njohur brenda aty distancimi social kanë shkuar. Po si është kjo? Si mund të dali një njeri që ka qenë ish president i këtij vendi, ish kryeministri i këtij vendi, nga mëngjesi deri në darkë, e të flasi se po fshihen numrat, po fshihen kufomat. Kjo është diçka shqetësuese për degradimin, por thirrja ime për gjithë kolegët e opozitës parlamentare, të cilët i respektoj, me të cilët kemi bashkëpunuar dhe do të vijojmë të bashkëpunojmë në dobi të interesave të rëndësishme, të reformave të rëndësishme këtij vendi, hiqni dorë nga kjo lloj histerie dhe nga kjo politike panikut. Dhe ndër Kasandrat e opozitës jashtë parlamentit është njëra prej tyre një doktoresh e cila nuk gje rast pa rënë në dukje për idiotësinë e mënyrës së sjelljes saj. Tek Kastiri bëri të vdekur njeriu i cili ishte si kokra e mollës. Tek Tërmeti 26 nëntori gjithashtu dje bëri të vdekur pothuajse 70.000 punojësit e fasonerive. Kjo është e rëndë, kjo nuk mund ta bëj askush, e jo më një doktoresh apo një nën fëmijësh. Prandaj, nderuar koleg, ndoshta unë e kuptoj që ti jesh në opozit, duhet kritikosh qeverinë. Dhe do ta ktheja mbrapsht gjithçka nëse ne nuk do ta kishim zgjatur situatën e gjendjes së jashtëzakonshme sot, ju do të vinit dhe do të na kërkonit përse nuk e zgjasim situatën e gjendjes së jashtëzakonshme. Po mirë më, po si ka mundësi që jetoni vetëm në një kuadrat vogël? Po nëse ne nuk zgjasim situatën e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, misioni më i rëndësishëm, ai operacioni humanitar, cilin qeveria shqiptare e ndërmori që në momentet e para, të mos harrojmë, operacioni humanitar ka filluar që në datën 14 mars. Ndërkohë që masat e para të mbylljes filluan në datat 11-12, ajo që menjëherë kryeministri Rama u kërkoi kryetarëve të bashkive, ministres mbrojtjes dhe antarëve tjerë të kabinetit, ishte organizimi një operacioni humanitar për t'ju gjendur në mbështetje gjitha familjeve nevojë. Dhe e theksoj, familjeve shumë nevojë. Ka pasur një diskutim ose ka pasur një debat shterp për mënyrën e përzgjedhjes së familjeve të përfshira në këtë operacion. Janë të përcaktuara, po duhet kesh sy në ballë e veshët në vend për të lexuar e për të dëgjuar vendimin përkatës numër 285 të Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë, i cili përcakton qartë se cilat janë familjet të cilat përfshihen. Dhe njëri pasaj filloi këtu, apo ai që e bën në mënyrë të përditshme, se ndihmat ekonomike po shpërndahen. Ju lutem, të lutem. Zoti Gjuzi, tërheq vëmendjen që të mos ndrysh. Të lutem, ke pasur, se burrat janë burra dhe nuk janë gra. Të lutem. Ke pasur, zotrote, ke pasur, të lutem, ke pasur një rast të rrofshin mustaqit ty. Po, të lutem, ke pasur një rast javën e kaluar, ju lutem, po ti edhe mashtrues. Zoti Gjuzi, tërheq vëmendjen. Të kam njoftuar edhe me telefon dhe më ke thënë dhe faleminderit. Po burrat prandaj janë burra. Zoti Gjuzi. Po jam ku e kam, hajde shife. Zoti Gjuzi. Po më ke thënë dhe faleminderit, më dhe më ke thënë dhe shkruaj ke numrin tjetër. Po mirë, s'ke fajti. Fajin e ka Luli që të solli ty këtu, po tani që të vazhdoj fjalën time. Është shumë rëndësishme të kuptojmë që me zgjatjen e këtij operacioni
humanitar. Ne do të vazhdojmë për gjatë saj kohe të asistojmë të gjitha familjet që janë realisht në nevojë. Ky muaj është muaj ku të gjitha familjet në skemën e ndihmës ekonomike kanë marrë 2 fish të vlerës së ndihmës së tyre ekonomike. Ndërkohë që përpara se të vini këtu dhe drejtoni gishtin mbi qeverinë, ju lutem më thoni cila nga qeveritë e rajonit ton me cilët ne ngjajmë, unë nuk dua të krahasohem këtu as me Francën e as me Gjermaninë, po cila nga qeveritë e rajonit ton ka arritur që një kohë kaq të shkurtër për gjitha ato familje që janë prekur drejt për drejti nga situata e vështirë e krijuar nga pandemia e Covid-19 të dërgoj cash në shtëpi. $400 është një pagë ose është një mbështetje financiare e cila për këllqet dhe për shpatullat e financave të Shqipërisë është përtej mundësive, por ishte e domosdoshme. Dhe përpara se të vini këtu të këndoni këngët e huazuara nga opozita rrugore, është mirë që pikës pari të verifikoni me gjithë ata që njihni dhe të sillni këtu në kuvend rastet atyre personave, kërkesat e tyre ende nuk është procesuar. Ky do të ishte një rol i një opozite normale në dobit njerëzve, sepse ka plot raste të cilët për mungesë të informacionit, për mungesë të kanale, për mungesë të përdorimit të teknologjisë, pra të aplikimit online, sepse në fundit jetojnë vitin 2020, koha për të depozituar letra, për të aplikuar me letra, ka mbaruar një herë për gjithmonë. Dhe ne gjithë këtë kohë dobishme të kuvendit Shqipërisë mos ta përdorim për histori idioteske. U morëm 1 orë në fillim të seancës për xhelozi në kohën e kolerës të marrëdhënies së re me Ilirmetën. Po shqetësojun shpirtrat, nuk ka asnjë marrëdhënie të re dhe asnjë marrëdhënie të vjetër me Ilirmetën. Ilirmeta është presidenti i Republikës, ne jemi shumica qeverisëse në këtë vend, patjetër dhe padyshim që në dobi të hyrjes së fuqi menjëherë të ndryshimeve në kodin penal, kemi komunikuar dhe me institucionin e presidencës për të mos zgjatur një histori procedurale, sepse ne do të miratonim një draft, presidenta do ta mbante disa kohë, do ta kthente me dekret dhe nuk e di se kur do të bëhej e mundur që të hynte në fuqi ndryshimet në kodin penal. Sot jemi në një situatë që për shkak të këtij komunikimi, prej ditës djeshme, kodi i ri penal me ndryshimet dhe me sanksionet dhe me penalitetet e ashpra përkundrejt gjithë atyre që thyen këtë siguri të përbashkët të rëndësishme që duhet kemi përkundrejt Covid-19, dënohen dhe ndërshkohen edhe me burg nëse janë përsëritës, nëse janë ndërshkuar më parë me masa administrative dhe nëse gjitha këto veprime i bëjnë në mënyrë të qëllimshme. Dhe me qenë se jam në këtë pikë dhe ka pasur një diskutim më shumë në ato tryezat e natës debateve televizive lidhur me dërgimin ose kërkesën që ka bërë Shqipëria për derogimin nga Konventa Europiane për Drejtat e Njeriut, dua të sqaroj opinionin publik, edhe ju, pse jo, ndoshta duhet ta kishte bërë qeveria që në fillim të seancës, arsyeja pse qeveria shqiptare i ka kërkuar Këshillit të Europës derogimin nga Konventa Europiane për Drejtat e Njeriut, ka të bëjë pikërisht me situatën e shkaktuar nga Covid-19 dhe masat shtrënguese ndërmarra. Dhe duhet ju informoj që më datën 1 prill 2020, qeveria shqiptare përmes përfaqësuesit tonë përhershëm në Këshillin e Europës ka dërguar një notë verbale me anë të cilës ka informuar Sekretariatin e Përgjithshëm të Këshillit të Europës për ushtrimin e të drejtës së derogimit nga Konventa bazuar në nenin 15 Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit. Derogimi nga Konventa erdhi si rrjedhojë e masave të marra për përballimin e situatës dhe frenimin e parahapjes së Covid-19, të cilat kufizonin disa të drejtat garantuara në kushtetutë, si e drejta e lëvizjes lirë, ajo e arsimit, e drejta e pronës, e drejta familjare e tjerë, të cilat mund të bëhen shkak për cënimin e disa drejtave të mbrojtura nga Konventa Europiane për Drejtat e Njerëzit, e drejta për respektimin e jetës private dhe familjare, neni 8, liria e tubimit dhe organizimit, neni 11, e drejta e pronës, neni 1 i protokollit numër 1. Konventa Europiane për Drejtat e Njerëzit u njeh
shteteve anëtare të drejtën për të deroguar nga ajo në rastet e gjendjes së jashtëzakonshme. Neni 15 i konventës. Dhe është fjalë për fjalë dhe nen për nen sipas gjitha procedurave të Këshillit të Evropës. Ky nën përfaqëson një klauzol shmangje nga konventa. Ajo i jep shteteve kontraktuese, pra anëtare, mundësinë që në rast rrethanash të jashtëzakonshme të shmangin në mënyrë të kufizuar e të mbikëqyrur detyrimit tyre për të garantuar disa drejta dhe liri të mbrojtura nga konventa. Sipas praktikës së Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, me gjendje të jashtëzakonshme në kuptim nenit 15, kuptohet një rast lufte ose rreziku tjetër publik që i kanoz të jetës së kombit. Masat e marra që u shmangen detyrimeve të parashikuara nga konventa duhet jenë vetëm për aq sa e kërkon situata dhe me kush të mos jenë të papajtueshme me detyrimet e tjera me të drejtën ndërkombëtare. Procedura e derogimit ka qenë në përputhje me parashikimet e paragrafit 3 të nenit 15 të konventës dhe përcakton se derogimi bëhet o me një notë verbale të dërguar nga përfaqësuesi i përhershëm apo ministri i punëve të jashtme. Nota duhet përmbajë të drejtat dhe territorin ku do të ushtrohet derogimi. Gjithashtu dërgohen dhe aktet përkatëse të derogimit. Në çdo rast, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës mbahet informuar në lidhje me nevojën e masave të marra, si dhe për datën për të cilën këto masa shfuqizohen dhe dispozita e konventës vjen sërish në zbatim plot. Sikurse është parashikuar më lart, nota verbale nga qeveria e Shqipërisë është dërguar më datën 1 prill 2020. Notës verbale janë bashkalidhur dhe gjitha aktet. Dhe për të qetësuar shpirtrat e tarazuar të luftëtarëve të drejtave të njerëzit, të cilët nuk e kuptojnë që në ka një të drejtë njeriu më e rëndësishme se të gjitha tjerat është e drejta për jetën, duhet ju vënë ndjeni që jo vetëm Shqipëria, por në djenin time, sepse mund të ketë të tjera, janë më shumë se 10 shtete të tjera, të cilat kanë bërë të njëjtën gjë sikur se ka bërë Shqipëria. Ndërto Estonia, Letonia, Gjeorgjia, Maqedonia e Veriut komshiu ynë, Moldova, Rumania, San Marino, Serbia, Armenia e tjerë. Shumë faleminderit zoti kryetar, i kërkoj të gjithë deputetëve të mbështesim zgjatjen e këtij afati të kësaj gjendje të jashtëzakonshme dhe t'i dërgojmë një mesazh të gjithë mjekëve, gjithë infermierëve, falënderimi për gjithë atë punë shkëlqyer që po bëjnë. Faleminderit. Tu mbyllet